Paketa e bankës së Shqipërisë për nxitjen e kreditimit e kombinuar me nismat fiskale të ndërmarra nga qeveria muajit të fundit, pritet t'i japë një hov zhvillimi ekonomisë së vendit. Eksperti ekonomist Agim Kukeli shpreh gjatë një interviste për Radio Televizionin Skan se efektet e këtyre masave që janë marrë do të ndihen në 6 mujorin e dytë të vitit, kohë kur mund të bëhen efektive. Është vlerësuar pozitivisht paketa ndryshimeve rregullatore për nxitjen e kreditimit e iniciuar nga Banka e Shqipërisë, si nga sipërmarrësit ashtu edhe nga bankat tregtare. Vënia në eficiencë e saj pritet të ndikojë në gjallërimin e kreditdhënies dhe situatën ekonomike në tërësi. Natyrisht që për të ruajtur ritmet e rritjes ekonomike, politika monetare duhet të jetë në sinkron me mira e mundshme ose e mesmjart të themi në sinkron me politikën fiskale. Dhe përpjekjet e Bankës Qendrore, sidomos të kohës fundit me paketën për të nxitur kreditimin e ekonomisë shqiptare, mendoj se do të japin efekte të tyre, le të themi lehtësirat e ekzekutimit kolateralit dhe përpjekjet e bankës për të ulur kostët e kredive të bankave të nivelit dytë, të mund të japin efektet e mundshme. Megjithatë unë jam optimist si gjithmonë që në 3 mujor, në 6 mujorin e dytë ekonomia shqiptare do të shohë një bum. Këto mbështeten në akumulimin që ekonomia shqiptare ka patur gjatë këtyre viteve, sidomos këto vitin e fundit dhe këtë 6 mujorin e parë. Pra kemi një akumulim të projekteve, akumulim të ideve, akumulim të bizneseve dhe bizneset janë në stand-by. Në qoftë se do të kemi qëndrueshmëri për sa i përket reformave fiskale të nisura, atëherë bumi ekonomik është i pashmangshëm për 6 mujorin e dytë. Në qoftë se, gjithçka varet nëse, është pyetje logjike, nëse do të kemi një ndryshim të kursit të reformave fiskale dhe bizneset do të taksohen dhe do të stigmatizohen, atëherë mund të kemi përkeqësim të gjendjes ekonomike. Eksperti ekonomist vlerëson se rritja ekonomike prej 1.6% publikuar nga Instituti i Statistikave për vitin 2012 nuk mund të konsiderohet e ulët, pasi ajo është në vlera pozitive, çka do të thotë se ekonomia shqiptare i ka përballuar me sukses efektet e krizës globale. Rikonfirmimi i rritjes ekonomike për 1.6% dëshmon edhe njëherë që ekonomia shqiptare i ka rezistuar krizës ekonomike dhe nuk ka rënë në krizë, por ruan një rritje pozitive, substanciale, natyrisht larg parashikimeve, si kurse e thate dhe juve, por parashikimet gjithmonë janë parashikime dhe po të kemi parasysh, ato mbajnë parashikimet mbështeten në të dhënat, në historikun e të dhënave të viteve të mëparshme dhe asnjëherë nuk mund të mbajnë parasysh ndikimet e tjera që mund të ketë në ekonomi, siç mund të jenë ato të natyrës rënjës së kërkesës konsumatore, apo rënjës së konfidencës së biznesit, apo dhe efektet tjera psikologjike që nuk e kanë lënë pas pa e prekur dhe ekonominë shqiptare. Duke bërë një analizë të treguzve të rritjes ekonomike, Kukeli shprehet se ekonomia shqiptare pati nivelin më të lartë të rritjes në rajon. Një gjë pozitive do të gjykojnë unë, duke parë ecurin për të gjitha vendet e rajonit, Shqipëria përsëri edhe gjatë vitit 2012 ka ruajtur rritjen ekonomike më të lartë në rajon, po të kemi parasysh që vende të tilla si Kroacia, Slovenia apo Serbia kanë pasur rritje negative gjatë vitit. Rritja mesatare gjatë vitit 2012 ka qenë negative. Dhe vende tjera si Kroacia, Bullgaria, Maqedonia apo dhe Rumania kanë patur rritje shumë të vogël, shumë më të vogël se sa 1.6%. Pra ne përsëri kemi rritje pozitive, rritjen më të lartë në rajon dhe në fakt më të lartën edhe po ta marrim dashi 10 vjeçar. Dekadën e fundit Shqipëria ka ruajtur rritje ekonomike më të lartë në rajon. Çfarë do të thotë që vendos Shqipërinë në avantazhe krahasuese me vendet e tjera dhe tregon që politikat e ndjekura, megjithse janë të kritikueshme, si çdo gjë tjetër, ato kanë dhënë efekt pozitiv. Të dhënat e fundit konfirmojnë qartësisht se ekonomia ka nevojë për stimuj. Në kushtet e një borxhi publik që ka arritur vlerat më të larta historike, nxitja pritet kryesisht nga sektori financiar. Ndërkohë qeveria do ta ketë të vështirë për të menaxhuar nga njëra anë gjendjen delikate të financave publike dhe një borxh të dalë jashtë objektivave dhe nga ana tjetër të gjejë mënyrën për t'i dhënë shtysë ekonomisë, që po rritet për vite më pak. Jam kategorikisht kundra stigmatizimit të ekonomisë shqiptare si një ekonomi me borxh të lartë.
jam kundër stigmatizimit ose rregullit të Maastrichtit 60%, është një rregull shumë mekanik, dhe nuk ka kuptim, nuk mund të aplikohet për të gjitha vendet një lloj, one size fits all, një madhësi u shkon që të gjithë, në këtë rast nuk ka vend, borgji është ruajtur në nivele të ulta, rreth 60%-shit, dhe të dhënat më të fundit që unë disponoj nga është i punimi Bankës Qendrore Europiane, deri në 70%, borgji deri në 70% ka ndikim pozitiv në rritjen ekonomike. Dhe nuk shoha asnjë lidhje midis, nuk ka asnjë lloj korrelacioni midis rritjes prej 1% le të themi ose 0.5% të borgjit publik të rritjes ekonomike. Ma ato kanë shkuar thuash duke ndihmuar njëra tjetrën në një farë mënyre, por më shumë rritja ekonomike është ruajtur në parametra pozitiv. Ne nuk kemi rënë në recension, që është një sukses i pa diskutueshëm i ekonomisë shqiptare. Pra nuk kemi provuar që të kemi rritje negative. Në qoftë se i shohim me vëmendje zhvillimet më të fundit, natyrisht ekonomia nuk mund të jetë jashtë ndikimeve politike. Ka një stepje të biznesit kryesisht, por edhe të konsumatorëve, të agjendëve konsumatorë, të cilat bëhet fjalë për shpenzime relativisht kapitale të mëdha, edhe për ekonomitë shqiptare, familjare, por dhe biznesi në përgjithësi, dhe kjo do të shikohet më njëherë pas zgjedhjeve. Ajo që është thembra e Akilit e këtyre zgjedhjeve, dhe besoj që do të shikohet rezultati prondimtar mbas 23 qershorit, është politika fiskale. Ne kemi dy ideologji të ndryshme që konkurojnë në tregun politik shqiptar, është ajo e qeverisë që është deklaruar për taksat të ulta, për taksën e sheshtë, për sa i përket të ardhurave, dhe për taksat të ulta, dhe ka nisur një reformë gojatë fuqishme dhe gjithë përfshirëse në të gjitha sektorët, duke përfshirë edhe tregun e punës, dhe një ideologi tjetër që deklarohet për rritje taksash, gjë që do të bëjë që bizneset të rishikojnë të gjitha projektet që kanë bërë dhe do të shkaktoj tronditje në ekonominë shqiptare. Në qovë se nuk vazhdohet kjo politikë fiskale, natyrisht që agentet ekonomik do të ripozicionohen në treg. Dhe kjo është relativisht unë shotë rrezikshme. Së mos përsa i përket deklarime për rritje të taksave, të atyre që realizojnë relativisht të ardhura më të lartëra, e këshu më ratë. Por, ndryshimet fiskale duhet jenë shumë të kujdeshme, sepse në qovë se ato bëhen të shpeshta regulli fiskal, bëhet shumë i shpesht, atëherë kryojnë rrisin pasigurira tek biznese dhe tek familjet që konsumojnë relativisht le temi sasirat mëdhaja, dhe bëjnë shkaktojnë distortion ose shpërqendrime në ekonomi, disekulibër të ekonomisë shqiptare. Si pas Kukelit, në pjesën e dytë të vitit mund të kemi një rishikim të nivelit të rritjes ekonomike. Modeli që ka bërë rishikimin e rritjes ekonomike, parashikimin e rritjes ekonomike për 4%, ndonjë nga variablet e këti modeli ka ndryshuar, atëherë detyrimisht që duhet të ndryshoj edhe parashikimi rritjes ekonomike, dhe kjo ka konsekuenca për të ndryshuar dhe gjërat tjera. Por, qeveria ka, si që ka bërë dhe në shkuarën, gjithmonë ka patur një mid-year budget, një budget në mes të vitit, dhe me njerë në mes të vitit, më shpresoj që përsëri do të bën ajustimet ose regullimet e mundshme në budgetin e vitit, për të reflektuar ndryshimet. Por nuk mendoj që 1.6% i vitit kaluar të influencoj fuqishëm parashikimin për 4% për vitin e ardhshëm. Për të qenë fare të saktë, ne duhet dim që edhe 1.6% është përsëri një vlerësim. Do të rishikohet përsëri. Gjithmonë rritja ekonomike rishikohet. Duhet kalojnë të paktën një 6 mujor që të reflektohen ndryshimet tjera, sepse ka gjithmonë diskrecione. Është rregulli i kontabilitetit makroekonomik, le të themi, që gjithmonë të dhënat rishikohen. Në momentin që del vlerësimi për 6 mujorin e parë, rishikohet 6 mujori i fundit dhe përrjedhoi rishikohet dhe gjithë ecuria e vitit që kaluaj. Unë them mbas 6 mujorit parë duhet të si rregull rishikohet edhe e dhëna
për sa i përket rritjes ekonomike të vitit 2012. Në momentin që kemi thënë, kemi folur për prognozë, në momentin që flasim për prognozë, prognoza ka rregullat e veta, ligjësitë e veta, dhe ato ligjësi duhen zbatuar. Prognoza në asnjë rast të vetëm nuk thotë që ajo çfarë un kam parashikuar do të jetë shifra që do të dalë. Nuk shoh ndonjë problem për sa i përket prognozës. Natyrisht që ka modele nga më të ndryshmet dhe disa modele parashikojnë më lart, disa më poshtë, por nëse institucionet tona kanë adaptuar një model të caktuar dhe shikohet që në të shumtën e rasteve prognoza e dhënë nga ky model është shumë afër asaj reales, atëherë ne duhet të mbajmë këtë model, në të kundërt mund të rishikohet. Të dhënat e fundit të Instat mund të shërbejnë edhe për të vlerësuar saktësinë e parashikimeve të institucioneve të ndryshme. Siç ka ndodhur rëndom vitet e fundit, parashikimet e qeverisë për rritje ekonomike mbi 4% rezultuan tepër optimiste, ndërsa skenari i Fondit Monetar Ndërkombëtar për rritje 0.5% është tepër pesimist. Më afër vlerave reale të rritjes ka shkuar Banka e Shqipërisë, që kishte parashikuar një rritje ekonomike 2%.